Shqytimi i propozimit për shkarkimin e kryetarës së komunës së Preshit. Kërkesën për shtyrje të seancës nuk ja morën parasysh. Në kohën kur këshilltarët të kuvendit komunal të Preshevës po mblidheshin për ta shkarkuar kryetaren e komunës, kjo e fundit ndodhej përtej kufive. Ndonë se ditë pushime në Kosovë, Ardita Sinani bashkë me përfaqësues tjerë të Medvegjës e Bujanocit u pritën mëngjesin e së hënës nga kryeministri Albin Kurti. Ky fundit nga zyra e tij dërgoi mesazh preshevazve. Pas shtypjes e diskriminimit që po u bë shqiptarëve, nuk duhet mbështetur tentimet për acarim të shqiptarëve me njëri tjetrin, pjesë e secilës është edhe synimi për ta rrëzuar kryetaren e Preshevës zonja Ardita Sinani. Përçarja e ndarja janë gabim dhe bën dëm. Për fjala ti su dëgjua, gjatë kohës kur Sinani po shkonte në seancë, ku vendi komunali Preshevës mori vendim për shkarkimin e saj me 20 vota pro nga 38 gjithsejt. Ndaj kësaj reagoj me njerë bashkëpartjaku i saj Shaib Kamberi duke i cilësuar si mashtrues kundërshtarët e tyre politik. Pa unë burkohë thyrë dhe seanca tjetër jarë zakonshme ku me po aq vota sa u shkarkua Sinani, u votua për kryetarin e ri të Preshevës, Shqiprim Arifin. Shqiprim Arifi zgjidhet kryetari komunës në Preshevës.